Unë uroj e shpresoj që të gjinët zgjidhja aty, dhe gatishmërinë tonë kemi treguar edhe të hënën në mëngjes, kur erdhi tek unë komandanti i përgjithshëm i KFOR-it, General Majori Franco Federici, dhe i cili pak a shumë dha një propozim që ishte racional, e që nënkuptonte heqjen e barrikadave për liri televizjes dhe zëvendësimin e njësive speciale deri në një qetësim të situatës nga pjestarët e NATO-s apo të KFOR-it. Policia kufitare do të ngelej në Bërnjak dhe Jarinje, dhe reciprociteti i targave do të vazhdonte. Në parim ne e kemi pranuar këtë, mirë po Serbia e ka refuzuar këtë. Pra, në javën e kaluar, Serbia ka refuzuar dialogun në Bruxelles, duke vënë kushte, ndërkaq në këtë javë e ka refuzuar marrëveshjen e propozuar nga KFOR-i, nga ndërmjetësit ndërkombëtar. Ne i kemi pranuar që të dyja. Neve, sërbët në Kosovë janë njërë të bashkëpunue sa i përket masave tona, mirë po ka një individ në Serbi i cili është edhe kryetar, apo president i shtetit atje, i cili flet me gjuhën e viteve të 90-të të shekullit të kaluar.